Ky motiv për të tretën herë ka nxjerrë përpara Bashkisë së Tiranës. Pronarëve të barëve dhe subjekteve të vogla tregtare llogarit nuk i dalin, as nëse kryeqytetin shqiptar e krahasojnë me atë italian. Pas rritjes së tarifës për hapësirën publike që shfrytëzojnë për të bërë biznes, nga 150 lekë metri katror në 1500 lekë çdo muaj dhe shtimit të një tjetër tarife, ato prej 2500 lekësh për çdo tavolinë, kanë një kërkesë. Vjet fishimin e taksave nga bashkia e konsiderojnë një barr të rënd. Shqiptarët nuk janë bagomat, shko aty fut dorën nëpër xhepat e shqiptarëve. Kur ti tekët Erjon Velis, se Erjon Velia nuk është kryetar bashkie, është një ushtar i Zotit Rama. A edhe gjyqi që mund t'i bëhet Erjonit nga neve të tërë këtu, është thjesht gjaji të t'i veri gishtin kokës dhe të ulli taksat. Në qofë se aji nuk duron një gjithë tjilë, ne dorim këtu deri sa aji t'iki nga jo punë, dhe në atë zyrë të qëndroj në një njeri që i takon të qëndroj. Ndërsa përgjigjet kure bashkiaku t'ja dha në grup. Kryetari bashkis bashkë me shokët e ti, thonë, se nuk i kanë rritur taksat, gënjejnë apo thonë të vërtetën. Kryetari bashkis bashkë me shokët e ti, thonë, se 50 lek për tavolin do paguani, gënjejnë apo thonë të vërtetën. Kryetari bashkis bashkë me shokët e ti mashtrus, thonë, se një tavolin zë vetëm 1 m2. Gënjejnë apo thonë të vërtetën? Si pas tyre, taksat dhe tarifat vendore, Këshilli Bashkiak i Tiranës i ka rritur, pa u konsultuar me grupet e interesit. Ata shprehen se vendimi i marrë më 30 dhjetor të vitit 2015 shkel ligjin për taksat vendore. Protesta zgjati gati 2 orë, përfaqësuesit e biznesit të vogël u larguan nga rruga, vetëm pasi nga Bashkia e Tiranës ju komunikua se krye bashkiaku do t'i presë në takim në orët e pasdites.